shef, të dëgjoj, të dëgjoj. Gonzales! He, fol, sër, ça ke? Po, ju më kërkuat patate Kukësi, zoti Musk, unë po ta dija që donit edhe raki thane, jua kisha sjell. Po si shkon e xhiron gomat e Rolls Royce-it mes Manhattanit, do budall? Pse ku je këtu, n'Astir? Edhe mos pi cigare në makinë, se ik era Versaces. Pa merak, pa merak, do ta zgjidh unë këtë punë. Unë jam unë, Snow White, jam sekretarja juaj për Europën. Po, po. Po e dini ju që unë i zgjidh shumë rehat këto punë. Jam goca e tezes e çunit të hallës së komshijes së Mira Muratit. Po jemi rritur ne me këto punë, pa merak fare. Faleminderit, faleminderit. Po shko parko makinat aty si mos u merr me asnjë gjë, sa të mbaroj punë, se do takoj Elon Muskun. Numri 1, mund të hyni. Përshëndetje, Rob, si jeni? Përshëndetje. Si kalut, shoqe? Mirë, faleminderit. Këtu është Musku, Mushku si e kaj? Kush? Elion, Elion Mushku, Elion Mushku. Ky, Zotri. Që shpik anije kozmike. Zotri, ai nuk është Elion Mushku, ai është Elon Musk. Oh. Mirë, edhe duhet flisni pak më me respekt për atë, jo sikur po flisni për çun lagjeje. Ju kërkojmë ndjesë. Okej, mirë, me çfarë mund t'ju ndihmoj unë juve? Se kam shumë njerëz në pritje aty. Janë 1802 njerëz në pritje, të lutem. Mos u lodh, shoqe, se i kam blerë gjithë biletat, vetëm unë jam sot për takimin. Juve jeni? Po. Mirë, shiko, firmos pak këtu, të lutem. Pse? Ça ndodhi? Pse, më shoqe? Firmos pak këtë? Pse, më shoqe? Këtë do ta firmosësh që ke ardhur sot në takim? Ça je tu fol, më? Po. Firmos edhe këtë këtu? Po këtë pse? Këtë e ke që i ke blerë ti të gjitha biletat. Pse s'besoni kur ju them, ha? Jo, jo. Urdhëro. Atëherë, me çfarë mund t'ju ndihmoj, zotri? Du të blej tre copë. Ça? Satelit. Tre copë. Satelit? Po. Tre copë? Po. Po pse tre? Po sa? Po një, mjafton një. Pse një? Janë shumë tre, o zotri, se s'po flasim për patate këtu, po flasim për satelit. E kupton? E kuptoj. E pra, po, e ke dhe idenë se sa të kushtueshme janë? Hmm? Po ju, moj lepurushe, keni ide çfarë legjende ju ka ardhë në zyrë, apo s'e keni? Jo, nuk e kam idenë edhe nuk më intereson fare të them të drejtën, po për çfarë ju duhen juve këto tre satelit? Më duhen tre copë, pse jam bo paranoiak, shoqe. Kam nevojë me mbulu gjithë globin, një për gjysmën e globit, një për gjysmën tjetër, një për këtë shiritin mes, si s'e kuptojmë ça është, sepse jam bë një për këtë ekuatorët që kapi. Jam bë paranoiak, shoqe, nuk flej shumë. Ça nuk bën? Shumë. Firmos pak këtu të lutem? Pse? Për një përkthyes? Po shumë, shumë, po them shumë, shumë, nuk flej shumë, shumë, nani nani. Gjumë, po, gjumë po thua. Nani nani, po. E kuptova, po. Po, mirë, tashi, prap nuk më qëndron mua si arsye, më duket pak dyshuese kështu, tre satelit për këtë punë? Po duhet duhet një arsye më e fortë, më valide, më e besueshme. Po duhet monitoroj non stop 24 orë ku kalon doganat, vizat nëntokësore, mbitokësore. Dhe pari lërë s'i kupton kjo këto. Shiko, jam, jam shumë xheloz. Ça je? Du të monitoroj lepurushen se jam xheloz. Po prapë s'e kuptoj unë. Ti je xheloz edhe do të marrësh tre satelit për të monitoruar globin edhe për të monitoruar lepujt? Jo lepuj, moj shoqe, vetëm një lepur tek lepurushen time. Ke, ai ti ke një lepur? E kuptova. Po kë... E kuptova, po. Po s'ke kuptu gjë, moj lepurushe është për gjininë femërore, një femër tekanjoze, unë i them në përkëdheli lepurush. E dashura. Po e dashura pra. E dashura, jo, po mund ta zgjidhim fare thjesht zotri. Merrni një GPS, vërjani edhe. Ku t'ja vë? Në rroba. Në rroba? Po. GPS-in? Po. Po pse sa është ajo zhulëse, të rri me i palë rroba gjithë kohës? Pa do i ndroj rrobat ajo, më ikën GPS-i, mu më duhet sateliti, tre copë, ta monitoroj, se kam investu te goca ujë, shoqe, vetëm çorapet i kushtojnë 38.000 euro i kam e më ndafsh se pashke. Oh. Po! Konfirmoni njëherë që i doni tre satelit, vazhdoj me pjesën tjetër unë? Po, rob, konfirmoj. Konfirmoni, pra, ju konfirmoni që po. doni tre satelit dhe për këtë konfirmim ju keni ardhur këtu që t'jua konfirmojmë edhe ne, po dhe unë kam nevojë për procedura për të konfirmuar këtë konfirmim që ju më konfirmuat. Kështu që më lejo të bëj një telefonatë. Po, rob, bëj. Zoti Musk, ndjesë që të shqetësoj. Ka ardhur dikush që kërkon tre satelit. Është një qenie kështu pak e çuditshme. Nuk e di. Si kishit emrin ju? North King thuj, North King jam. Të kam komentu në Instagram kur ki qenë me Donald Trumpin, thuj, kam thonë je i madh, rob, je i madh. Thot që ju ka komentuar në Instagram kur keni postuar një foto me Donald. Jo, më Alo, nuk i flet. O mushk. Nuk i O legend. North King nga Shqipëria, rob, from Lasi City, një sekondë, sa të shpjegoj. Jena nga Lasi, rob, t'ju ndjekim, bravo. E, kishe mjedh dhe flokë, më kanë thonë, një sekondë. Jep telefonin. Ma jep telefonin dhe hajde këtu. O shoqe, a ka mundësi të mbaroj punë se më duhet satelitet, rob, të ah, motrat. Një sekondë, të lutem. Urdhëro, shoqe. Ça do ti tani? Ça janë këto? Janë gomone, po lek më robt. Lek Ja ku i keni, po. 500 që i ke robt. A i numëroni dot? Nuk i numërojmë dot fare këto. Po s'ki merak, kam marrë numrator njerëzor me vete. Kë? Atë sybardhin. Mjafton t'ja hedhësh lekt Adit në ajër, t'i numëron komplet lekt, se është bërë refleks nga dasmat. Prit atëherë. Ta lë këtë, më firmos pak te kjo këtu. Pse? Për atë sybardhin, për mënyrën e pagesës pra që është cash, se s'bën njeri cash. O shoqe se s'kam nerva të firmos, kam harru dhe firmën, e kam po 8 herë ndryshe. Mirë. Ma firmos edhe këtë këtu? Po. Prit tani. Prap firmë. Kemi edhe këto këtu, merri? Po. Ke edhe këtë dosjen këtu, edhe këto dy dosjet janë për firmë. Në rregull? O shoqe, po unë s'punoj te KQZ e Amerikës, po ti shoqe, në metro. Ça është kjo arkiva shtetit, bëjmë atë gjithë të doj firmos unë? Po procedura normale janë zotri, edhe këto janë për satelitin e parë. Kemi pastaj edhe për dy satelitët e tjerë, kemi edhe një 2800 firma të tjera për konfidencialitetin. Më fal, si jeni nga, nga shpia, mirë jeni? Mirë, faleminderit shumë. Vetë jeni lodhë? Uh, ja, nga pak, nga pak. Më fal, nga dilet këtu, ro? Uh, zakonisht dilet andej nga hyhet. Rrofshëm, shnet. Po ikni, zotri? Patjetër, do iki, normal, s'të firmos 800 milion firma. Po, të lutem, më firmos pak këtu. Më firmos pak këtu. Po pse të firmos, moj? Që po ikni? Firmos që po iki? Po, se firmosët që erdhët. Firmos pak këtu. Prit, ja urdhëro. Urdhëro, ika! Faleminderit, faleminderit. Shtet! Zotri! Ça ke? Ju lutem edhe këtë ma firmosni? Pse e boj? Këtu do firmosni që firmosët, urdhëro. Të lutem. Të firmos që firmosa. Po. Po pse je sorruti nuk e pe që firmosa? Po janë të gjitha firmat e tua. Firmosa! Okej, faleminderit, faleminderit zotri, faleminderit. Zotri! Ça ke? Qetësohu, zotri? Ça ke, nuk firmos po, se do i hedh në erë, të motrat. Do i hedh në erë, gjithë firmat që ka firmos dynjaja, do t'jua fluturoj në ajër. Ça ke? Lekët, zotri, harruat lekët, mund t'i merrni. T'i kam falë! Me vërtet? Mjafton mos firmos ma! Faleminderit, zotri. Shnet! Edhe zoti Musk i pranon dhuratat. Shnet! O, zotri, më fal, të lutem. Të lutem. Ça ke? Mund të ma thrisni pak atë sybardhin? Atë sybardhin, po. pse? Po ta di sa më keni dhuruar. E, do të numërosh lekë? Po. Patjetër. Faleminderit. Ça po bën? Firmosi pak këto? Po pse? Për sytë që pëlcasin, për Adin. Gjithë këto? Firmos, firmos. Ai do lekët, firmos. Unë i kam. Natën e mirë.